Vladimir Ilyich капатур нічас є інтересанте, ндаєтес. Прте й когось на цілен жвілої активітети не ті. Дашурі є пар, ме садукет катін Елена Леніна. А чум ме кадашур, са тім б'ємрі не зонюшес я башкан їти едэ емрі ті. Адэ Ilyich нук щецоге нга епітетет ті індісні міхта по ті нягурит. Мяфтон те факти ті ндігей мірі шпіртарішт. Bukuroshja kozake Elena Lenina beti sekret i thell i partis. Ajo i premtoi Leninit të shkonte me të në përfshatra për të bërë agitacion për partin bolshevike, por befasu zhduk palëngjurëm. Lenini e prjetoi thell humbjen e saj, dhe në këto kushte i shkroi një letër me përmbajtje revolucionare shoqes Krupskaja, e cila në atë kohë gjendej në burg. Ndër të tjera i kërkonte të martoheshin. Dhe përgjigja zvonoi, nëse duhet martohemi dhe është për të mirën e partis, do të martohemi. Këto ishin fjalët e saj. Në shumë raste, martesat ishin me urdhër të partis, dhe kështu mbetej, që bashkëtesat ishin shpirtërore. Krupskaja ishte e shëmtuar, mohimi për gjithë shëmi feminilitetit. Ajo e priti me shumë dëshirë propozimin për martes. Pa çka se ndjehej më te përse mamaja e Leninit, se sa gruaj e ti dhe ishte një vit me madhe se ai. Por në jetën e të sa po martuarve u fut një tjetër femër, biondja bukuroshe Inesa Armand. Ishte një dashuri e zjarrë të Leninit dhe mbeti e tillë deri në fund të jetës së tij. Korrespondenca mes tyre është mbushur me fjalë dashurie dhe përgjërimi. Vetëm brenda një viti janë dokumentuar 40 letra. Ajo kishte lindur në Paris nga një martese paligjshme, në në shtetase ruse me prejardhi anglo-franceze, 4 vjeqe me vogël se Lenini. Në Paris u njohën dhe u dashuruan qysh në takimin e parë. Lidhje e tyre pandërprer, zgjati derin vitin 1913. Autoritetet e partisë bolshevike ishin në gatishmëri, ruanin u dheqsin e tyre nga shantajet e mundshme të policisë cariste. Ajo bë sekretarja e Leninit dhe përkthyesi e tij. Ishte kulturuar, këndonte, i binte pianos, njihte disa gjuhë huaja. Ushtroi një ndikim të fuqishëm në veprimtarinë politike të Leninit. Ajo bashkëjetoi me udhëheqësin komunist dhe gruan e tij, Krupskaja, në të njëjtën shtëpi për 5 vjet rresht. Lenini kishte një fëmijë me Inesën. Më vonë ajo u martua me një komunist gjerman, i cili u persekutua nga Stalini. Çfarë ndodhi me vajzën e Leninit? Askush s'mund ta di. Pas vdekjes së Inesës, Ulianovët e kishin birësuar vajzën, që quhej Ma Armand, dhe e kishin marrë të jetonte me ta. Me siguri, edhe kjo është internuar nga Stalini dhe ka vdekur në kampet siberiane. Lenini përhet brenda mauzoleut, i balsamosur, ndërsa emri dhe bëmat e biondes bukuroshe Inesa Armand treten në arkivat e partisë bolshevike. Faleminderit.